Mbi 2500 familje në durës ka nevoj urgente për strehim, ndërkohë që një blok i tërë palate shë ndërtuar nga enti komtar i banesave për këtë qëllim në lagje nëmër 17, ende nuk pondahem për familjet në nevoj. Mungesa e sistemi të pikzimi të banesave sociale, i cili pritë të miratojt në djetor, mbam peng në darje në 125 apartamenteve për të pastrehët, ndërkohë që mja familja mbetë në pritja. Kry bashkja kujdursit vëngjush dako, shprejt se dhe mendarje në këtyre apartamenteve, problemi i strehimit nuk zhidhet. Të mlejet këshilit, që mund bëhet në fund të muajt ose në ditet e parat të muajt djetor, të kaloj dhe kjo pik dhe i hape të japet rrugë administratës për të përcaktuar listën fituse të përndarje në këtyre banesave. Në një kohë që ndarja banesave sociale nuk po mërë sidhje, kjo e pas tre, nën e dy fëmive invalid, pre qdo ditë para bashkisë të qytetit, me qëllim që të përfitoj një banesë. Jam për para bashkis, kam 9 vite këtu, me dy fëmit, njerëje, me aparat të në koke, tjetëri me autizm, edhe nuk me hipët një përkraje sociale. I korkoj Van Gjështakos që të më japi banesën sociale, kam ka që i vite nuk me je për rukëzidhje. Unë jetoj, me qëra kam në në vite, edhe akoma nuk më ipët asë një rrugë zjedhje. Du nga vajgjush dakot më ipët banese si Njere që kanë ka janë fut njërës të tjerë të palishëm, ashtu të futët djali im që është me ligjë. Familjet që prite të përfitojnë nga ndarja banesave sociale, klasifikohen në disa kategori, ata që plëtsojnë kushtet e qëras mujore, familjet që jetoni në shtëpite i shpronarve, si dhe grupi invalidve. Në projektet e saj, bashkja e dursit ka dhe ndërtimin e njëshin apartamenteve të tjera, të cilat nuk pritet të japin një zhidhje përfundimtare, problemit të strehimit. Êshtë shumë e vështirë, janë rrëtë 2500 aplikime, nga të cilat ne do të përzjerim afro 100 banesa për të ndarë, pra do të thotë që ne nuk e zhidhim do të problemin e strehimit, vazhdojmë atë të hapur dhe kemi nisur projektin e fazës 2, po për ndërtimin e 100 banesave të tjera, të cilat shpresoj që vitin 2000, në fillim të vitit 2015 ti ndajmë. Kërkesa e të pastreve përballë numrit apartamenteve të ndërtuara nga enti kombëtar i banesave mbetet mjaft i lartë.